E dim se qyteti i Pejës ka shumë karakteristika cilet e dalojnë nga vende tjera. Si në foljën, ashtu edhe në bukurit natyrore cilat vetë se rrithojnë. E ne kemi armi për qytetarët e Pejës se me qka krenohen ata mas shumë ti që vetë se janë Pejën. Kështë hajtë shkojmë bashkë dhe i shofim reagimet edhe përgjigjet e tyre. Me çdo gjasë, Peja është qyteti më i bukur. Me natyrën se ka asë një qytet Peja o numër një, më së ndaj vjen Prizreni. Na i sanë ty, na i veqori, na i vend turistik që ja u kishe propozu me vizitu në Pejaki? Veq me pa atë vjen e shëndetit si o bo për Skaj Bistricës, ja vlenë sa so, ku me ditë, ku me shku edhe si. Kjo është ajo e veçanta për Pejën. Edhe Fjandra është diçka super e mirë edhe për ata dalin. Na i fjallë që e keni ju Pejën që nuk e kam vendet tjera, për shemë o lakina janë. Na i fjallë, po na i fjallë që e keni ju na i karakteristikë. Po na i kemë të folunin pak dalojmë, na dhe Gjakova dalojmë, po ashtu edhe Prizreni. Do me thonë i kemi çdo qytet i ka ato foljet vendore. Bashkëshortën për i cilit vend e ki? Bashkëshortën e kom prej ma Lidzi, ma Lazez është. A ki mujt me këthy si Peja me bona i tru? Jo, bre, nuk o ma Lazez, po është shqiptare, është e Ulqinit, është... E ka do në Ulqinit. A në drëgano dhe pak historin të ndë? Une, jam e Smakel Mendi, jetoj në Pej, e martume në Pej, jam prej Ulqinit. Që sa vjetë? Që sa vjetë je këtu? Sa dush, ka barru sa vjetë janë i vlerë. 52 vjetë. A në tregon apo të heqë vështirë mua adaptu pak me Pejë? Ja, kam familjen e mirë, familjen e shnosh, kështu që. Adaptu këtu se sa në në qëndë. Jetën pe e kalon këtu edhe e ka jetën e mirë, kështu që. Ja, shka venin e vetë, i venin e vetë ishe vetë, po kam një familje shnosh, një të mirë se. A në tregon që da shte edhe gjuma pak dala, na kështë vështirë mi kuptu pak që ka pofolim ta Pejën të kure erdhe? Pa i mësova, ta në të mësova. Është në Ulqin, e këthen gjuën e Ulqinit, kur tekësit, e këtu e ka vendasit Pejanve, kështë që... Ja, ja, prepër kur... këndë dhe si Pejanve. Qaj që jopë një mesaj për krejt treja që vetë se martona për vendet ndryshme? Me të kalëzuhë mirë, zdi, nuk është letë me qenë një bandëgjie, po në prepë kam gjithë një familje, jem një familje të mishë, noshtë, kena gjithë gjuhën një përbashkë, kështu që nuk më pengen kur gjatësh. Një mesaj për krejt rritë. Për? Krejt rritë. Rritë, veç me i këqyrë mas pari print, pastaj dëshiren e vetë, edhe me ditë me zgjidhë partnerat dhe me mendu si me përparu sa ma mirë. Po jënë gjenshëm, personat gjenshëm, din me ndaj, din me bo shëshni, dikush edhe me punu, po mjerisht nuk ka vendet punës shumë, po duhet me marë egzodin, mjerisht edhe me kry shkollë të sotit nuk mund është me gjithë vend punë. E kështu që po shjetë se para disa vite e këtu ka qenë korze e plëtë me tri, që ta shpeshe edhe vetë që nuk ka shprastin krejt. Ta shmi u thonë më smerë një rrugë, nuk jom kompetenti asaj pune, mirë po nuk po ka, s'kan me shka mu marë tjetër, aj që ka për pak zanat, po shkon për jashtë, po fiton pak po këthejet, prap shkon të atjerë që janë betë në për kafishën, në për lokalit të ndaj ka pak, kështu që njerë për jere, nuk po esë puna si duhet. Peja i ka tanat mirat, ma mirë s'ka. I ka valle krejt me parë që me ato, ma mirë s'di si ka kënë Kosovë. A ditë mirë përgjësi edhe në Kosovë, për në pejnë do këtë mua, përgjësi jemi i pejshur. E të folë me një e keni pak ma të veçën, ta kina i fjallin, ashtë ta që e kishe prezentu. Pa, këtore, qëre, gjdo komun i ka ato reglat e veta, e gjuhën e vetë. S'kem dalim, njojt është. Njojt si këtu, si atin përkësin, si në krejt, e qëtjet e Kosovës është njojt.
Për 35, më shku për para, me jetës mirë, më shku rrugë si zbanë.